letër si që ka bërë zoti Kurti, dhe dyta duhet shkojnë në takim dhe t'ja thotë qartë to parime dhe kërkesën për drejtimin e qeverisë. Matoshi, se nuk e di, Gashi apate diçka se kërkove fjallën, apo pate replik? Po pata replik, në që se mundë. Replik, po në falë, po edhe pas të me gjithë respektin, kjo vije mendimit në parakushte në relacion të kërkesës për kryeministër, edhe mund bëhet nga zoti Abdi Gjiku. Jo, legjitime është. Po, shkrejt legjitime. Ti shkon takim me cilin do parti politike për të bë koalicion me një dashamirësi dhe vullnet të mirë. Tash, psikoanaliza, kush kujt aty... E ka thirrë në takim. Pozicionin e ka shumë i qartë. Ka thonë unë vetëm në pozitë zotëri, vazhdo. Kush kujna ja ka morë 43%? Kush kujna ja ka morë 43%? Jo, ka shumë rëndësi. Atër s'po mojnë asgjere për fitan? Atër e bënë e pra, pëse s'po bënë qeverin nësi një 43%? Se s'po e bënë? Atër pëse si qoj për të kësë? Atër pëse që tu, po shkon goja saksisht, ashtu është. Atër pëse si qoj të, po, ama kjo është e kuptushme fitan. Se kjo pi bjen, pëse si qoj letër për të kësë, e i qoj letër LDK-s, hajde tash ti qesun pyka rrugës. Ka e vështirësoj në jetën Lumira Abdi Gjiku të alo, që mos ti thot jo Albini, se jo... Ti thu puna e kryeministit është dhe duhet jetë e pa negociueshme, si pas informacione që ke. Jo, nuk thamë që duhet jetë e pa negociueshme, thamë që është e pa logjikshme politikisht. Sepse ka kundër përgjigje. Ka ndodhë po kon gabim, sepse pikrisht natyra e koalicionit që duhet bërë... Qa kon gabim koalicionit dhe ka këtë 2004, më ka të zënë të mu qa kon gabim. Qa kon gabim që Ramur Saratinaj është bo kryeministrën atë ko, i cili ka pandralu potencialisht një luft, një konflikt civil që ka mujtë me mbizotru mbranda Shishnisë. Po se në të rëthon. Leti sot i rëthon tjetër, por sot i rëthon ku ki sankcione totale ndaj Kosovës. Ki katastrofë ekonomike brenda, ki problem me rrymë, ki problemet të brendshme me shportën e qytetarëve me përfit skajshme. Ki shumë telashet brendshme në cilën zoti Kurti duhet me i ditë në këtë rast. Dhe nëse s'është i zoti me e bo, duhet me shurru. Ta që ti është. Shojmë Matoshi çfarë mendon në drejtimin e kërkesës opsionale edhe kushtëzimit të mundshëm për kryeministrin, edhe pse s'ka një përgjigje. Lidha Demokratike e Kosovës është ende duke shqyrtuar këtë. Dhe kam përshtypjen që vendimarrja është ende më tutje duke diskutuar në këtë drejtim. Jo vetëm përshtypje, po edhe informacion po. Unë që ndoj për pasaj që këmë thonë qysh për natës gjedhje dhe s'ja këmë huq kur. Njetë me bon qeveri Albin Kurti nuk e ka. As me këtë letër? Mo heq kjo blofi maj madhë, kjo letër është e minjë. Për me bon politik edhe me pujtu shqiptarët